mbrëma për të gjithë dëgjuesit e Radio Marisë së Kosovës dhe qoftë lëvduar Jezu Krishti. Ju ftojmë në këto momente të lusim së bashku mbrëmësoren. Sot është diela e parë e kreshmeve. Psalmet i marrim nga java e parë e psalterit. O hymë e janë ndim. O Zot, shpejto të më ndihmosh. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shejt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë i jetës. Amen. Himni. Dëgjo krijues dashamirës, me lot po të lutemi, ndër agjërimet shejta ke themeluar kreshmet. Gjurmues hynori zemrave, që një dobësitë e forcave, atyre që ka ti kthehen jepu hirin e faljes. Vërtet kemi bërë shumë mëkate, të penduarve jepu mëshirimin, e me lavd në emrin tënd të dobtëve jepu shërimin. Kështu trupin jashtë dërmoje, në nshtroja agjërimeve, dhe mendja e përkort i shmangët njollës së fajeve. Ndihmotri një lume, na lejo një nije vetme, për të tu të jenë të fryqme, këto dhundi frenimi. Amen. Antifona e parë. Adhuroje Zotin hyjin tënd, vetëm ndaj tij i besnik. Psalmi 110. Mesia, mbret dhe mështar. I tha Zoti Zotit tim, rini të djathtën time, derisa t'i vë armiq të tu, shtroj për këmbët e tua. Skeptrin e pushtetit tënd, Zoti do ta shtrinj nga Sioni, sundomi midis armiqve të tu. Ty të përket më i larti pushtet, në ditën e fuqisë sate, në shkëlqimet e shejta, nga krahërori para yllit të dritës unë të linda. Zoti u përbetua, asesis do të pendohet, ti je prift brëmshim në mënyrën e Melkisedekut. Zoti është në të djathtën tënde, i dërmon mbretërit ditën e zemrimit të vet. Në udhtim ujë do të pi prej përrojit, ndaj lart do ta ngrej kokën. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shejt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë i jetës. Amen. Adhuroje Zotin hyjin tënd, vetëm ndaj tij i besnik. Antifona 2. Ja koha e hirit, ja ditët e shëlbimit. Psalmi 114. Mrekullit e daljes prej Egjiptit. Ju të gjithë që keni mohuar botën e së keqes, e keni bërë edhe ju daljen tuaj. Kraso Shën Augustinin. Kur Izraeli doli nga Egjipti, shtëpia e Jakobit nga populli barbar, Judeja u bë shenjtorja e tij, Izraeli zotrimi i tij. Pa deti dhe i bëri rrugë, Jordani u kthye prapasi, malet kërcyen si desh, kodrat por si qengja delësh. Çpate u det që ike, e ti Jordan që u ktheve prapazi, ju male pse kërcyet si desh, e ju kodra por si qengja delësh. Dridhe o tokë para fytyrës së Zotit, para fytyrës së hyjit të Jakobit, që është ndron shkëmbi në liçen ujrash, edhe qetën në burim ujit të gjallë. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shejt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë i jetës. Amen. Ja koha e hirit, ja ditët e shëlbimit. Antifona 3. Tani po ngjitemi në Jerusalem. Në birin e njeriut do të përmbushen fjalët e profetëve. Kënga krahaso letrën e parë të Pjetrit kapitulli 2. Vuajtja vullnetshme e Krishtit, shërbëtori të hyjit. Krishti pësoi për ju duke ju lënë shembullin, që edhe ju t'i ndiqni gjurmët e tija. Ai që mëkat nuk bëri dhe në buzët e tija nuk u gjet gënjim. Ai që i fyr nuk hakmeri me fyrje dhe i salvuar nuk kërcnohej. Por ja lëshonte çështjen e vet. Ati që gjykon me drejtësi. Ai në trupin e vet i mori mbi drurin e kryqit mëkatet tona. Që të vdekur për mëkate të jetojmë për drejtësi, me vëragat e të cilit jemi shëruar. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shejt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë i jetës. Amen. Tani po ngjitemi në Jerusalem. Në birin e njeriut do të përmbushen fjalët e profetëve. Leximi shkurtër nga letra e parë drejtuar Korintianëve, kapitulli 9. Po a nuk e dini se ata që vrapojnë në fushë vrapimi, ndonë se të gjithë vrapojnë, vetëm njëri e fiton shpërblimin.
ashtu vraponi që të fitoni. Të gjithë atletët i bëjnë vetës shtrëngime të mëdha, ata për të fituar kurorën e shkatrueshme, e ne kurorën që nuk shkatrohet. Përgjigja e shkurtër. Dritë për hapat e mi është fjala jote. Dritë për hapat e mi është fjala jote. Dritë mbi udhën time. Është fjala jote. Lavdiatit e birit e shpirtit shejt. Dritë për hapat e mi është fjala jote. Kënga ungjëllore Magnificat. Antifona. Vigjilo mbi ne, o shpëtimtari ynë, na shpëto prej tundimit të keqit, sepse ti e ndihma jon për gjithmonë. Kënga Vjegjës së Lume sipas Lukës Ungjilltar, kapitulli i parë. Lartësimi i shpirtit në Zotin. Shpirti im e madhëron Zotin, Shpirti im me harej broret hyj shëlguesit tim, sepse shikoj me pëlqim mbi shërbëtoren e vet të përvuajt. që se që tani të gjitha brezni do të më quajnë të lumtur. Sepse punë të mëdha bëri për mua, hyi i gjithë pushtetshëm. I shenjtë është emri i tij, Mëshira e tij brezni me brezni. për ata që e druajnë. E tregoi fuqinë e krahut të vet. I hodhi poshtë qëllimet e krenarëve, I rrezoi princat prej froneve të tyre. e i lartësoi të përvuajturit. Me të mira i mbushi ata që s'kishin ç'të hanë. I të pasurit i nisi duar thatë, I ndihmoi Izraelit shërbëtorit të vet. duke sjellë në mend mëshirën, Si u apati premtuar etërve tanë. në të mirën e Abrahamit e të pasarsve të tij në amshim. Lavdiatit e birit e shpirtit shejt. Si ka qenë në fillim ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Vigjilo mbi ne, o shpëtimtar ynë, na shpëto prej tundimit të keqit, sepse ti e ndihma jon për gjithmonë. Lutjet e besimtarve. Lavdi qoftë hyjt i cili popullin e zgjedhur e rilindi nga fara që nuk prishet me fjalën e vet, e cila mbetet për gjithmonë. Ati ti drejtohemi me përshpirtëri të përvuajtur. O Zot, bëju i butë me popullin tënd. Dëgjohu ati butë, lutjet të cilat po t'i drejtojmë përmbar popullin tënd, që të ketë dëshirë më shumë të ngjihet me fjalën tënde, se sa me ushqimin trupor. O Zot, bëju i butë me popullin tënd. Në mëso që popullin tonë, si edhe të gjithë njerëzit, ti duam sinqerisht, pa dallim dhe në mënyrë vepruese, që ta ndihmojnë një ndërtim të përhershëm në paqe, në të mirë. O Zot, bëju i butë me popullin tënd. Shikoj të gjithë ata që me sakramentin e pagëzimit do të rilinden, që siguri i gjallë ta ndërtojnë ty një shtëpi shpirtërore. O Zot, bëju i butë me popullin tënd. Ti me predikimet e Jonës, Ninivasit i bërë të pendohen, me fjalën tënde mirësisht kthej zemrat e mëkatarëve në rrugë të shpëtimit. O Zot, bëju i butë me popullin tënd. Bëj që ata që po kalojnë në amshim nga kjo jetë, të dalin para gjyqit tënd me shpresë të gjallë në Krishtin, që të gëzohen përgjithmonë në lumturinë tënde hynore. O Zot, bëju i butë me popullin tënd. Aty ynë që je në qiell, u shenjë troft emri yt. Ardë mbretëria jote u bëft vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na i jep sot, na i fal fajjet tona si falim ne i fajtore tanë, e mos na lër të bijmë në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të lutemi. O hyj i gjithë pushtetshëm, bëj që me përjetimin e sivjetshëm të kreshmeve, të përparojmë në kuptimin e mësimeve të Krishtit dhe ta shtijem në veprim me jetën tonë. Në për Zotin ton Jezu Krishtin, birin tënd, që më ty e jeton e mbretëron në bashkim me shpirtin shejt hyj për të gjithë shekujt e shekujve. Amen. Ta bekojmë Zotin. Falenderojmë hyn.